si do kam? Ke ndonjë takim pune? Kam takim me babin e Sarës, është gentlemane i... Po pra, do i kërkosh pun? Se me ndonjë që do i kërkoj pun? Ka që e veshë bukur një pëse? Unë duha t'i bëj për shqybet mirë. Ke me nduka bimër një pëse? Vetëm ku shkohet për takim pune, vishën shumë bukur. Në çdo rast tjetër, njerëzit vishën sa më thjesht që personin që ke përball, ti bësh përshtypje që je i sinqertë. Për shembull, xhaxhi sot ka takim me një vajzë i pëlqen shumë, po shumë. Dhe është veshur shumë thjesht. Kjo nuk është thjesht më xhaxh, kjo është atkapi dora. Po pra, dhe dorat ka kapur një bluzë bubu. A si s'kupton mor xhaxh? Avokatet vdesin për çunat e kujdesur si puna ime. Avokatet? Avokate Nipqe, për shëtë! Kash. Që po të tosha unë. Pse ndaluat së folur ju? Nuk është se kishim i bisa të rëndësishme në? Ja, apo dilnim neve? Po, për gjiro. Po iknim. A që fat? Shumë fat. Që ndu fatin ne, gjiro dhe bëjmë? Oma. Vesh atletet e bardha apo të kuqet? Të kuqet. Jo, po më po vesha bluzën e bardhë, më duhet vesh atletet e bardha. Bardha të vesh? Po në rast se vesh fustanin e zi, të vesh këpucët e zeza? Në atë rast, Dora, do më thuash çfarë halli ke? Kam një problem, mama, po do doja mos ja thuash babit. Ulu. Fol. Është një djalë në shkollë dhe më pëlqen shumë. E pëlqen ti ato, apo ti e pëlqen ato? Ma, praktikisht është e njëjta pyetje. E ke qef ti ato, apo ti e ke qef ato? O, ma! Dora, fol? Mua më pëlqen shumë. Poj? A i më shikon, e ke parasysh? E kur kalon të dera në shkollë, më shikon. Pastaj, edhe kur ullet e banka, më shikon. E kur e shofu, më bërë si kur s'she. Pastaj, më shë prapë. Qëfar të ka thënë? Jo, s'më ka thënë gjukë shu, po vetëm më shikon. Edhe unë shoh. Po, qëfar këndër mund t'i thuash sot? Ajo, sot do dalë me teja në ma. Nuk do dalësh me atë djalin, do me thënë. Si të dalë me atë me mam, kur ai nuk më ka folur akoma. Dakor, do më thënë do dalësh me Tean. Mami! Në regu. Tani, herë të avonë, diçka do t'i thuash. Duhet t'i flasësh. Po si t'i flasë, mama, edhe nëse nuk do më flasë ai? E pse s'flisë ka ty ai? Qëra ka? Hiq. E pse ndaluat së folur ju? Po, kur më baron së foluri, pushon së foluri. Po, edhe unë do i ki lartë ndrojë. Qa? Pa. Ka ndodhur gjë? Përshëndetje. Pra ti e Fatime. Dhe ju babisarës. Prisë ti të rinjë ti? Jo. Pse e beshë të rështë? Po mendova me që do takoja babin e Sarës dhe me që Sarë në kam shumë gjanë. Do ju të mi impresionuar? Jo, fjeshtë. Plokve që ke bërë? Gjel. Pse qesh? Për mirësjellje. A ti ku do shkojmë nuk të vinë në punë mirësjellje. Jo. As busqesh. Po veshja? Ase. Se ku do shkojmë?
Hip, ta marrësh vesh. Çfarë po bën? Po vërrihem. I kam inat frikat sa këtë që ta dish. Po janë trimë. Tere përse e vërrihem? Sepse është rregull. Me qartë. Ke frikë nga policia. Fare. Atëre mos vërrim. Ok. Do ta shohim se çfarë trimi je. Ku po shkojmë? Wow! Sa bukur që nga veshur. Faleminderit. E marrni çfarë gërtar? Do i rasti veçantë? Urdo? Ka që e vishur bu. A, po. Në fakt, kam një takim shumë të rëndësishëm që e kisha programuar që dje. Që kur folim të dy? Që kur folim të dy. Pse me kërta për sot e leti që do takojmë i bashkë? Po, pra. Do i takim pune, këshu. Shumë të rëndësishëm, Sash. E që ka më të rëndësishëm se i takim pune? Që të jetë balë. Nuk do ma thuash? Si do që tjetë, duhet të anullosh sepse do rrim gjatë. Më pëlqen shumë ky sensi i humorit, e di? Jo, e kam seriozisht, Gerta. Moj, do anullosh apo jo? E di, unë nuk e kisha vërejt që kishe kaj shumë humor. Po më surprizon. Kam dhe surprizat tjerë, më sot. Pas kemë shumë se një? Pak, është një, po e ndarë në pjesë të vogla. E pas taj të vim të e surpriza e madhe. Bëhet një e të. Më surprizo, pra. Pa tjetër, Gerta. Do të surprizoj. Birti, do të themi një gjë, po duhet ishi kujdesh, dakord? Sa të kem kujdes? Se do është duhet të marri vesh që unë të thash. Kështë përsta edhe tjetë rathton gjithmonë vetë. Unë? Ku? Oh. Po ti fillon e kru, është të erë bësh nervos. Ha, ma se nuk i bjenë, shumë. Që ka ndodhë? Pas gjë. Ajza e më përritet, Birti. Te kam të fjallën për të. A, mos u kruaj tani. Si është i pëlqen një djalë, kaq? Nuk kaq? Vetëm shije. A da i po vishet e? Jo, jo, do dalim me Tean me shoqen e vetë. Po për deri sa po deri do takohet me atë? Do takohet me Tean. Gati. Se ma tha vetë. E beso vetë? Po sigurisht. A ti beson të gjitha që të thonë? Po për deri sa ma thot familja ime po. Po mua pse s'mbeson dikur të them po dalë se kam një punë të rëndësishme? Po se të dëgjohet zëri për balë tek lokali, ha? Po unë bërtas, po se më ngrejnë nervat ata, si vajza jote tani. Më premtove që nuk do t'i bjesh në sy. 10 minuta dola. Okej. Po flet me atë. Ha. Që kishe kruash? Që ta dishti, unë i kam i natë tipat që nuk janë të sinqertë. Qartë. Qëfar me ndonë ti kur më shekë? Që jeni i sinqertë? Tri janë i gjërat më të rëndësishme të kënjë burë. Respekti, personaliteti dhe... Sinqeriteti? Fix. Tani më thuaj, përse ke frikë nga policia? Po nuk kam. Ti lidhe ripin? Jo, nuk e lidha. Doja ta lidhe. Sepse është rregull. Pra, ti je një person që i zbaton rregullat. Gjithmonë. Bukur. Tani më thuaj. Nëse ti i zbaton gjithmonë rregullat, përse të përzun nga Italia? S'kisha dokument. Ah. Tani më shpjego pak. Nëse një person i respekton gjithmonë rregullat, përse ai person ndodhet pa dokumente në një shtet huaj? Sepse leja e qëndrimit e atij personit kishte skaduar dhe ai personi si kishte dhënë rëndësi. E qartë. Disa rregulla për ty nuk janë ndaj të rëndësishme. Jo, jo, në rregull. Rregull, rregull.
Pra, disa rregulla janë bërë për të thyer, disa janë për të respektuar. E rëndësishme është dim cilat rregulla duhet zbatohen, cilat jo. Ndryshe psojmë keq. Sigurisht, sigurisht, sepse po të shkelim ato me cilat mund ta psojmë keq, ne mund ta psojmë shumë keq. Janë një rregull që nuk mund të thyet kurrë. Nuk mund të luash me ndjenjat e një vajze asnjëherë. Veçanërisht kur ajo është 20 vjeçë. Quhet Sara. Edhe është vajza ime. E kuptove? Do të pyeti? Ku po shkojmë? Mbriti. Erdhëm pak avash, po si i thonë që gjërat e mira bëhen ngadalë ngadalë. Ndonjëherë shumë ngadalë, por i rëndësishëm është rezultati. E rëndësishme është të mbërrish aty ku duhet, me personin që duhet. Të mbërrish aty ku duhet. Sa bukur e the. Sepse sigurisht që gjërat e mira duhen dhe ato kohën e tyre. Dhe për shembull, për mua sot është një ditë e veçantë, Gerta. Dhe unë kam vite që e pres. Me vërtet? Që nga ditëlindja e Fationit. Që kur ne të dy u pam për herë të parë. E mban mend apo jo? Sigurisht. Ishte një nga ato vështrimet që nuk harrohen asnjëherë. Ishte vështrimi i veçantë. Se ndoshta nga që dhe unë isha i frymëzuar dhe thash, o Zot, lutem, a mundem që dhe unë një ditë mund ta kem? Po, të kem. Një Porsche. Një çfarë? Porsche, makinë, e ke parasysh. Këtë i kërkove Zoti ta ditë? Dhe Zoti ma plotsoi, Gerta. Dhe sot është dita e veçantë, sepse unë presi të vi makina sot. E di. Porsche ishte ajo gjëja që ti ju lutë e Zotit dhe që donte kohë që të bëjë realitet? Është Porsche, Gerta. Të shohësh fotot? Jo. Se kuptoj pse u mërzite. Vërtet nuk e kupton? Jo, po mund të më shpjegosh në restorant aty? Jo? Në restorant. Dhe jo vetëm aty, Gerta. Të thashë, sot kemi shumë surprizë. Dalim? Dalim. Ika unë, patim. Ku po shkon, zemë? Do dal me teja, mba e thashë edhe mamë. Do pini një kotë me babë? Babi, jam vonë. Kalojmë një pas ditë me babin. Babi, e kam lënë të dalë me shoqen. Po bëjmë një qikë më betë me babin. Hajtë. Mirë. Ha, qa do flasim? Të përqenë futbolit, Dora? O, ba, jam vonë. Ha, më tani të kalojmë një pas ditë të gjithë bashkë. Ha, më bela, në familje, me fëmijë, gjithë. Kemi një mangut. Mungon Fationi. E shef? Pi, e zhema babi, së është i mirë, pi. Se që do pi lëngë tani, unë nuk... Pi, e më së është i mirë, pi. Mirë. Po e kam bërë për të mirë, pi, zhima. O, babi! Pata. Po e në ndrojë. O, Berti. Nuk i rashtë në sy. Po e bërë qullë, mo, Berti. Po më gënje, unë. Berti, ne nuk e lagim njëri tjetërin sa herë gënjejmë. Si jemi kaq të pasur? Pastaj Dora nuk gënjeu. Gënjeu. Sy për sy. Në dalt me teja në ajo, unë... Ti çfarë ti? E pranoj që jam babai më i keq në botë. Sepse që nuk e frikë. Duhet të vërsohen. E di ti çfarë është kjo? Arm zjarri. Çift. Po vërsove tani? Po pak po. Ti sigurisht e trim. Pse ju duhet çiftja? Përse mendon ti se më duhet? Kam një ide të turbull, po kisha qeft ma tregonit ju. Nuk të shkon më le fat, ha? Përse mendoni që jemi në këtë vend të shkret? Pa njerëz. Vetëm fare. Këtë po mendoj edhe unë, pra. Nuk e gjendot.
Tani u friksova. Nuk e pse friksohesh. Un kam shumë nishan. Të mbaroj në punë shpi. Shkreti una. Do burë tani. Po unë du Sarën. Sara nuk hyn fare këtu. Kjo është punë vërtetë. Nuk di ti kem bërë keq. Nuk do merrim me këto detaje tani. Do bëjmë atë për cilën kemi ardhur. Më the që jetrim. Ashtu, thash ashtu, po kur të kalo ka jeta para syve, kuptoke që... Aha, po, po gjithsesi, gatja. E gatë. Duhet të shkosh tek ajo shkurrja atje. Jo, do rri këtu. Shkurrja duhet të shkosh. Çfarë do bësh të makinë? Nëse dua të vdes, do vdes këtu. Pse duhet të vdesësh? Lepuj do gjuhë. Nuk do gjuhë, Mari. Kur të jemi këtu? Përse me ndove ti? Më mi mos të them. Atër, ti do bësh një rolin e qenit. Do shku në shkurën që të dali lepurin. Ko unë ta vras, ti fëp, do ma sielësh. Jo, të kesh e paligjshme, jo, për të gjithë. Qërto? Nuk është dhe shkesh. Êshtë ndryshe pra? Shumë. Zakonisht, mua vajza që më pëlqejnë, i qojnë në restorante shtrejta. Po kë nuk është një restorante shtrejt? Pikërish për këtë. A, falemderit. Jo, nuk thashe ti s'më pëlqejnë gërta. Po, ka që ti nuk jesi ato femrat e bukur, e ke prasysh... Nuk jam e bukur. Jo, jo, je, jo, nuk thashe këta. Duhet të e ti të gjë. Thashe, u mendova që... thashe, çaka te ke fundit bukurie, nuk është një gjë shumë e rëndësishme vetë këtë po them. Po them që ti për mua je ndryshe, kaq. Këtë e mora vesh. Dhe u mendova që thash çka ka më të veçantë se sa një restorant i shtrenjtë. Me që Gerta është e veçantë, dhe u mendova thash edhe ta solle këtu. Nuk është e pata në ide më të mirë dhe ne kam parasysh. Është mirë, këtu kanë një shërbim fantastik. Kam vetë shërbim. Sigurisht. Sepse u mendova që është si kur t'jeshtë në shpi, Gerda. Si një familje, si kur ne të dy për shumë, t'ishim bashkë të dy. O e di? Një fa... Jo, në atë rast do gatua e ti. Sepse për mua në shpi gatua në minja. A bën gati të dregën që në orën tre. Unë asë nuk laj, asë nuk gatuaj, asë nuk ngrej tavolinën. Këto i bën gjitha minja. Samir? Shumë, Gerda, se bërë shaka. Zvuk, e dija. Qetësohu. Minja si njësë ma shtronë dreke në orën tre. Unë nuk shkoj shpi pa orës gjashtë. A, qaka. A, vetë. Ula. Babi, të dalim të ne. Po, shpirt. Mirë. Ika, qao. Po, papshi. Bafqef. Halim derit. Mërë pësë sapet kjo? Si nuk hapet e? E pra, nuk hapet. O, nuk hapet. Hapo ndese, hapat. Ja, shikoj. E, nuk hapet më. O, Bela, ti mbëllë derë? Ja. Qa, vetë mbëllë kjo? Po, di unë. E, po, tani, ose ti, ose Dora ka mbëllë, kush i ka mbëllë? Ose kam mbyllur babi, ba. Babi, babi. Pse duhet ta mbylli babi derë? Po që vajza e vogël do mos dali nga shtëpia pra. Do dalësh më shpirti pa, pse mos dalësh? Po nga të dalë, të futem poshtë derës. Po nga dera do dalësh më zemë. O Bela, hajde gjem çelsin. Mama Berti. A ça, a Berti, Berti. Para zgjas jeni, as ti as u bi. E gjithë babi zë. Do marr telefon atë mekaniku. Çfarë? Të teknikun e Braus. Beni, si t'kam? O, Ben, dhe gjotë një se më vjen edhe turp të them, po kanë humbur qesin e derës t'atë shpise dhe kemi ngellë brënda. Në andimon do të? Për një tre orë, po... Po, pse bën kotë si kur fletë më pa, po t'bje telefoni? Sa shpejtë në gjullin.
dhe këta, më janë të zënë me punë gjithë kohë. Më hape. Hama ti, që kishe? Duhet pyes për një gjë. Po s'përi se do të të cilë e kokë në shpiti? Që të vinë shpi pa pyes pra. Është pyet e pak delikate, por të lutë dhe mu përgjigjë sinqerisht, se shumë rëndësishme. Hama, hama, for. Baba, e zëmë se dikush ka qef, torën. Di gjë konkretet e? Jo! Po pëse pyet? Ajo që duha unë të di është, qa të bëj? Një baba? Me djalin që i ka qef gocë, tani, ti e baba. Qa të bëj e ti? Me një djal që ka qef torën. Një marrë shpirtin. O! Oh, ndim! Ndim! Kërkojgje? Të dalë nga gropa, po zhytëm! Grop thitëse dhe ti brëndan të... Dije. Kjo është film fantastik për zonë. Pëlqen shumë. Pëlqen të të të? Qka? Jo, se duke të kështë si filmi thjesht, po... Ka një sektemë, ka një... Shtë i temë. Jo, ka mesajt të fort. Po, duhet ishi... Duhet ishi sëquar që ta kuptosht. Edi? Po. Të përqenë shumë këto filma të? Ure, të vdes për këto. A të rendit shof. Po, në kërda, pëlqenjë? Mua atë sa më pak të një. Kur isha në moshën e këture shikusve të tjerë, më pëlqenim më shumë. Dhe të pralëm, gërda që bënda vede si jemi të gjithë nga pak fëmija, po jo. Po, sa më shumë se të tjerë të edhe. O për tajnë pak. Gërda, gërda, prit. Për një shpjesa kur në ore e vilit, prit. Ska i që se më thua pas në mirë? Mirë të vi për 5 minutë. Do të bëj një pyetje, po dua të më përgjigjesh shumë sinqerisht. Nuk e njeh babi asnjëherë më. Mirë. A u lodhe shumë kur më mbyllet derën babi? A ku lodhet babi ndonjëherë më shpejt? Ah, më mi stres, ha. E po hove vet. Jo, nuk e po hova. Bëj pyetjen prap. Dora. Erdhi Tea. O Tea erdhi nga dritarja zemër se nuk kemi Çelsa. Moj Dora. Po ti sigurisht jeton këtu? Edhe dritarja është prishur. Ma hajde, hajde gjem çesa tani, hajde se diku duhet jenë ato. Shikoni në për xhepa, në për gjëra, në për çanta, në për... Kush më ka futë çesit në xhep? Babi. Ose ti ose jo bie. Sa është kaktu? Çfarë bën kështu? Tropash. Hajde zemër. Dobë. Si jeni? Mirë. Me që vonove shumë thashë të kaloja njërë këtej. Ti mirë bërë që erdhe se ne me këtë rast gjetëm edhe Çelsin e derë. Kjo është Tea, babi, mund të dalë tani? Pa tjetër më shpirt. Je sigur pasi mos është prishur edhe dera jashtë me? Nga ndë erdi Tea me ma? Paci, mirë paci. Kjefë, rini sa dorë, një një një, ha? Në mund kokë. Ti e babaj me i keshë në botë. E po hove vetë. Nëse Dora del me Tean, ti... Jam babaj me keqin botë. Ma shpjegon do të si hyre në grobë. Nuk bashkë ku po shkelja. Ti pike e djemë vetëri. Nuk shini se ku shkelni, se mereni me telefonin. Pastaj e gjeni veden në baltë deri në grybë. A ty po mbrinë. Jeta është serioze, dje. Mjebni një dorë. Kërkon përgjegjësi. Po prandaj po them pra. Jeta kërkon të mendohesh mirë për çdo gjë që bën. Po çka këtu për të menduar? Ti pikë e djem vetërin. S'ka nevojë të mendohen, pastaj lëndojnë veten dhe të tjerë. Zoti David, unë e vlerësoj shqetësimin tuaj. Por në pozitën time, do më shërbente një litar. Se balta po marrin deri këtu dhe kam frikë se po të vonohemi, nuk ka kusht të dëgjoj këshillat tuaja. Nuk do të se mund të zgjidhet me një litar. Ti ke nevojë për një drutë. Me... Sa ke seriozisht apo jo? Seriozisht e kam. Ose për një çifte të mirë. Oh.
Faleminderit. Dua të më ndihmosh me makinën. Probleme me baterinë. Sigurisht. Zoti David, dua t'ju them se do jem më i kujdesshëm në çdo hap që do hedh këtë jetutje, në mënyrë që të mos lëndoj as veten, po as njerëzit përreth. Veçanërisht nëse ata janë një vajzë 20 vjeçare dhe që quhen Sara. Je djali mirë. Mjaft. U kënaqim për sot. Si thua, sikur t'i ikim. Po se po vdes. Jo se su kënaqim me shoqërinë tuaj. Gerta, je kënaqur? E lodhur më shumë. S'pëlqeu filmi? S'kishin film vizatimor tjetër? Edi, nuk më pëlqeu e gjitha. Do me thënë, më duket sikur e ke parasysh sikur jemi shumë larg nga njëri tjetri. Po pse unë përgatita vetë gjithë pasdites kështu? Shova restorant. Në çe baptore. Në ambient familjar. Ty i mishta. Që të ndiheshim si në shtëpi. Aha. Pastaj sola këtu në kinema. Po, që të shohim fëmijën brenda vetes. Edhe ata për rreth nesh. Që të kuptojmë që tashmë ne jemi rritur. Po pra. Gati për të bërë hapin e madh. E tani, surpriza e fundit. Finale e madhe. Si i thuhet, ëmbëlsira për në fund. E di. Në qovë se ëmbëlsira është në lartësinë e darkës, bëjmë edhe pa të. Jo, nuk mundesh gërë. Së mundesh bësh pa të. Së finale e madhe, është e moment i zjarë. Së përdryshe për që adolim, kotë Gerta. Gerta, unë kam porositë për në të dy, një dhomë të temi. Një të shfarë? Finale e madhe, pra. Nuk e ke seriosisht? Seriosisht e kam. Ta dish, unë të jeti që të minja, po ti nga që e veçanë, po që në të taksi! O Gerta, dëgjo, nuk ka nevojë për taksi, se është afërja. Edi, ika. Po pse më do ikësh, dëgjo, të qoj unë me makinë, mbarojmë punë një. Ika. Që pati këmë? Beta pak e abidur, nga mënyra se si përfundoj. Por, tek e fundit, filmat vizatimor kështu e kanë. Pësojnë kështu kresa që diqme. Po më dëgjon tje, po? Ta them si përfundoj. Kë? Filmi pra. Jam e jo. E shikoj vetë. Pani. Po ti? Po unë qëfar? Ku e brokëshu? Ah, u takova me një babati në tosë. Mirë, jam mirë, jam mirë, do shkaj të bëj një dush tani. A më gjash, si të shkoj takimi ty? Takime? Së kështë takimu? Aha, edhe ty të paska shkuar keq. Qëfar ka shkuar keq? Pazje. E zdo ma thua është ti? Berdo, shkoj ora 6, po më pret minja. Qemi me nesër?